Një ndër arsyet, zotëri, që unë ndoshja Sali Berishën, me gjithë këto që thua ti, ishte pikërisht sepse fajet e 5 humbjeve ja aderon të Bashës. Dhe tha unë do sjell garën, Basha vën familjarët, Basha nuk pyet bazën, çdo gjë që ndodhte në atë parti kishte një fajtor që ne ndoshëm dhe foltoren dhe ky fajtor u quante Lulzim Basha. Po kush e solli Bashën? Basha iku. Tani në momentin që ky individ bëri statutin, bëri dhe ta shuajturat primaret. Ky nuk respektoi as statutin as primaret. Dhe dolëm këtu tani tek logjika që gjatë gjithë kohës ka qenë ky, nuk ka qenë Basha. Gjatë gjithë kohës çdo vendim ka qenë i këtij. Ka qenë një fasadë e cila është bërë sikur i emëronte Basha, sikur humbte Basha, po ta vësh relistën, janë të njëjtët individ që kishte Lul Basha o zotri. Fasada rame primaret. Dhe individët e rinj si puna ime ndoqën me shpresën për të pas garë. Prandaj ai Kavajos nuk hyri, as listapur. Pse nuk pranoi Hyseni, pse nuk pranova unë, pse nuk pranoi Dashi, sepse ne nuk lejuam të tallte me dinjitetin njerëzor, me karakterin, me garën, me meritokracinë, me primaret. Prandaj të rinjtë ndoqën me një shpresë për ndryshim. Po do bini të njëjtin gabim, nëse thoni, nëse besoni, jo, s'është gabim që besoma, nuk është gabim. Ne besuam dhe neve gjetëm një mundësi për të garuar dhe ne nuk patëm frikë nga gara dhe kjo është për të përgëzuar. Ju do të bini të njëjtin gabim, kur flas të gjithë rinjtë që pretendojnë që shkojnë në Partinë Demokratike, kur ajo Partia Demokratike kjo është, ja u thash, ajo nesër do ta ketë mos jetë Berisha, do ta ketë o vajza Berishës, o Mulnoka, o Vokshi, o këto po të njëjtën mënyrë do ta zhvillojnë atë parti. Kështu që ma bit kjo që do të rinovohet, nuk mund të rinovohet. Partia Demokratike sot është kryer, jo po s'ka si, po nuk ka si forcë re politike që do përfaqësojë opozitën. Nuk ka si rinovohet. Sepse ajo nuk mund ta përfaqësoj me individ të vjetër, me figura të vjetra, me figura të konsumuara, me figura të cilët populli shqiptar i ka thënë jo. Në çdo studio që unë kam dalë, kam 2 vjet që e them këtë. Partia Demokratike nuk fiton me xhaketat e vjetra. Dhe ky është fakt.